أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدًا كثيرًا طيبًا مباركًا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله المبعوث رحمةً للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسانٍ إلى يوم الدين. تداشر dhe të nderuar gjemat, lusë Allahun e madhrishëm në këtë ditë madhe të kësaj jave, në këtë ditë gjumaje, të gjitha adhurimet tona, ibadetet tona, duat tona, sadakat tona, punt e mira që i bëjmë në këtë ditë, Allahut në i pranon. Vëllezër të dashur, dita e gjuma është ditë ku takohemi në shtëpitë e Zotit dhe ndëgjojmë këshillat dhe porositë e hoxhallarëve. Kjo për dy arsye. E para, për të shtuar diturinë tona mbi fenë Allahut subhanahu wa taala, dhe për të përsëritur ato që i kemi ditur apo i kemi haruar. Dhe e dyta është që në përmes këtyre këshillave dhe porosive të shtojmë dinin dhe imanin tonë, dhe të përgatitemi për të ballafaquar me të gjitha sfidat, vështirësitë dhe problemet që na dalin në rrugën e jetës. Jeta e besimtarit nuk është pa probleme, nuk është pa vështirësi, nuk është pa peripeci, nuk është pa ndërskamse. Po, gjithë na jemi dëshmitar se her pas here sulmohet Islami dhe sulmohen muslimanat, dhe sikur se duan të na bëjnë neve fajtorin kujdestar, dhe me akuzat e tyre ndaj Islamit dhe rregullave të Islamit, me zemër ngushtësinë e tyre që kanë ndaj të drejtave tona si musliman, mundohen na qesin neve si të huin këtë vend. Mundohen na bëjnë të ndihemi inferior, të paranseshëm, na bëjnë që t'jemi na ndihemi me fajt për hershëm. Edhe pse argumentet e shumëta logjike, edhe ato historike, edhe shembujt e shumë që i kemi dhonë ne si musliman, hoxhallar dhe xhamat, në shërbimin e popullit ton dhe në shërbimin e vendit ton, janë të mjaftueshme për t'i demantu të gjitha ato akuza dhe të gjitha ato shpifje dhe trillime që bëjnë ata kundër neve si musliman dhe kundër Islamit si fenë në përgjithësi. Kjo gjendje dhe kjo situatë, a është e panjohur për neve si musliman? Jo. Edhe në fillimin e komunizmit pas luftës së dytë botërore, ka pas arvatja dhe tentativat të mëdhaja, të shumta, të egra në luftën e tyre kundër Islamit. Ata filluan me burgosjen dhe vrasjen e hoxhallarve, me shkatrimin e xhamive, me mbylljen e mektebeve, me mbylljen e medreseve, dhe normalisht pastaj u munduan që të zhveshin gratë tona, nonat tona, bijat tona, dhe
të zhdukin çdo vepër e cila tregon se në këto vende ka islam dhe ka musliman. Në këtë shkup që ka pas bin 120 xhamia, me ardhen e komunizmit mundoheshin me arsye të ndryshme të shembin xhamiat. Sa që në vitin 1963, kur ndodhi tërmeti i njohur i Shkupit, çdo xhami që pak ishte dëmtu, pushteti i atëhershëm komunist u mundu që me i shemë ato. Dhe xhamati që janë më i vjetër këtu në këtë xhami, e din sa e sa xhamia që kanë qenë në këtë shkup më nuk janë, sepse ato me arsyetimin se janë të rrezikshme për njerëzit që të hynë në ato xhamia, i kanë shemb. Dhe xhamia e fundit që është shemb ka qenë xhamia e Faik Pashës, minarja dhe disa muret e saj që kishen mbetur është shemb në vitin 1987. Por a u zhduk Islami? Jo. A humbën muslimanët? Jo. 1945, 1946, 1947 ishte lufta e egër e komunizmit për t'i detyru hoxhallarët me fol dhe me thonë se feregje asaj kohë s'ka lidhe me islamin. Dhe se gratë duhet të hekin feregjen dhe të mjaftohen me shamin mbi kokë. Mirë po, me gjithë se ata ishin të egrë në kërkesat e tyre si pushtet komunist, shumicë e hoxhallarëve e refuzuan këtë kërkesë dhe e kundërshtuan atë. Pse? Sepse ishin besimtarë të devotshëm, ishin trima të guximshëm, po ishin edhe larkë pamës. Edhe ata e dinin se nëse lejohet në ato kohra, do të para 80 viteve prafërsisht, me largu feregje në asaj kohë, do të vije koha që me dal gratë lakuriç shumë shpejt. Normalisht, komunizmi e egër e luftoi mbulesën dhe u munduan me i përjashtu nga sistemi i arsimit vajzat me mbulesa. Dhe na jemi dëshmitarë se në komunizëm vajzat që donin të mbeten me mbules nuk kishin të drejt me shku në shkollë. Dhe besimtarët muslimane u detyruan që të privojnë vetë vetën nga arsimi e të mbrojnë dinin e vetë dhe të mbrojnë kombin e vetë. Dhe erdi viti 1990, dhe ra komunizmi, edhe u ndryshua pushteti, u ndryshua sistemi politik, dhe erdi demokracia. Dhe gjithë ata që deri dje folin në mend komunizmit, edhe krenoheshin me marxist-leninizmin, sot ishin ata që e shajnin mas shumë të komunizmin edhe të regonin damet e marxist-leninizmit. Ata që deri dje ishin uqit, që e pinin gjakun e popullit ton, sot u bon ata që thirnin në pluralizm, në sistem shumë partijak politik të drejtat garantume dhe lirit, garantume dhe barazi e kështu më rafë. Dhe normalisht muslimanët menduan se ajo kohë e egër, e errët, e keqe, e dhunshme komunizmit përfundoi dhe se do i kthehet pozita e duhur fesë, respekti i duhur, do ketë vendin e vetë xhamia, do kenë vendin e vetë hoxhallarët
dhe nuk do të kem problem muslimanët në realizimin dhe zbatimin e rregullave fetare. Edhe kjo andër e muslimanëve vazhdoi 30 vjet. Dhe shfryzuan muslimanët këtë kohë për me mësu veten, për me mësu islamin, për me shtu numrin e hoxhallarëve, për me ndërtu xhamia aty që ku s'ka pas, për shkak të nevojës së madhe që ka pasi, jo për me bot qallëm, si që bëjnë të tjerët me faltorët e veta, vënojnë kryqe të mëdha në fshatra muslimane, e ndërtojnë kishe, jo për të lutë, për të lutë Zotit aty, por për të regu se kjo tokë është e jona. Ne muslimanët nuk bëjmë si lloj xhamiash, xhamia politike. Asë një xhami se kena bo për inatit të tjerëve. Çdo xhami ku e kemi bo me gjitha vështirësi që e kemi pas, e kemi bo për shkak të nevojave të mëdhaja që ka pas populli banor të atyre lagjeve të reja. Bile hala sot në Shkup ka lagje të mëdha me mija dhe dhjetra mija banor që s'kan hala xhamia. Si që është një pjesë e lagjes e Qairit, si që është një pjesë e, ose gjithë lagje e Veriut, që janë lagje të mëdha në Shkup, që s'kan hiç xhamia. Dhe për sëri, çdo xhami e re që është ndërtu në lagjet tona, dikush e ka problematizu. Dikush i ka dhonë konotacion negativ dhe politik. Kurse, me shiku realisht të gjitha këto lagjet e reja që janë bën, edhe me dhjetra xhamia sikur të ndërtoheshin, nuk do të mjaftonin për të përmbush nevojat e besimtarve për të kryer detyrat e tyre fetare gjatë ditës dhe javës. Na jemi dëshmitar se sikur se sot në këtë ditë xhumaje të gjitha xhamiat e mëdhaja e mos lasin për të voglat, mbushen mrenda dhe jashtë. Tash është verë, mrenda ka klimatizim, ama jashtë, ku s'ka pemë të vjetra dhe të mëdhaja dhe hije të mëdha, aty është nxehtë. Po kemi na dhe dimër, e dimër është i ftohtë. Edhe ku s'munden mu falë mrenda, për shkak se si nxehtë besimtarët, ata detyrohen mu falë jashtë. Edhe në ato kushte klimatike të vështira, falen besimtarët jashtë. Do thotë, ne si musliman, kemi nevojë hala për shumë xhamia në Shkup, që sot numri xhamiave në Shkup në qytet ka arritë për afërsisht në 42 xhamia. Ama 120 janë konë. Edhe numri banorve në Shkup ka qenë shumë më i vogël, se kjo që është sot. Dua të them se ne kemi arrit që të plotësojmë nevojat tona për ushqimin shpirtënor, për të mësu fenë dhe për të jetu me te. Por ja që hala ka njerëz që ju pengon atyre identifikimi i jonë si musliman me islamin si fe. Dhe çdo vepër e jona si musliman, e cila tregon lidhshmërinë e fuqishme tonën me islamin si fe, ata mundohen ta luftojnë. Mirë po, a thuvall kanë marrit ata sukses në luftën e tyre? Asnjëherë. Asnjëherë. Tregon Imam Ibn Kathiri rahimullahu taala në librin e tij Al-Bidaya wan-Nihaya për ndodhitë e Bagdadit. Ky Bagdad që edhe sot është për ta vajtu, për ta qa. Po edhe në kohën e tatarve, hynën tatarën në Bagdad dhe ndaluan namazin e gjumaz dhe imshërën gjamiat me dit, me javë e me mujë. Lumin e Ufrat e mbushun me gjakun e muslimanve që i mbytnin. E bënën ujin, gjyrën e ujit të kuq. E pastaj janë ndryshuar gjyrën e ujit e bënën nxi me librat e shumta që hodhën në lum, e gjithë ngjyra e librave
janë drejë ngjyrën e ujit lumit e Ufrat. Mirë po, a u zhduk Islami? Jo. Shkuan tatarët, u shkatruan ata, humbi Gjengis Kani edhe vdiq, mbet Islami. Kështu edhe sot, kushdo që lufton Islamin, kushdo që përpiqet me kundërshtu Islamin, ai ka me vdek dhe ka me përfundu. E Islami ka me mbet deri në fund të kësaj dunjaje. Jo pse varet pej neve, jo se më varet pej atynve, po se kjo është kader, është caktim i Allahut që me mbet Islamin këtë tokë, sa të ketë njerëz që marrin frymë dhe thënë La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Zaten, kur dhe të zhduket besimtari i fundit, atër mos ka me vazhdu jetën mbi këtë tokë, atër ka me ndodhe dhe kiameti. Kështu që ata që luftojnë Islamin dhe muslimanat, ata mundohen me përshpejtu ardhjën e kiametit. E ne muslimanat që thejmë Allahu Akbar, e thrasim e zanin në gjamia tona, dhe kumbon e zani prej minareve tona, ne ja zgjatim ymrin njerëzimin këtë tokë. Dhe na e ruajmë njerëzimin musliman dhe jo musliman prej katastrofës të kiametit, që Allahu i madhreshëm nga mëshira vetë nuk lejon më utrishtu muslimani me i prietu ato momente aq të vështira dhe shkatruese të kiametit. Andaj të dashë vëllezër, mas i filloj e zani, Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin fisnik, thot në dy vende, në surën Tawbe edhe në surën Saf, yuriduna liyutfi'u nura Allahi bi afwahim, duan ta fikin dritën e Allahut me gojët e tyre. Wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha al-kafirun. Mirë po Allahu insiston që ta plotëson këtë dritë edhe pse këtë gjë e urejnë qafirat. Shife, ata mundohen me gojët e tyre me fikë dritën e Allahut. Me shkrimet e tyre, me mediat e tyre, me ligjit e tyre, me lapsat e tyre. Ama Allahu insiston që me plotësu këtë dritë, edhe mu ushtu kjo dritë, edhe me kaplu edhe zonat tjera kjo dritë, edhe pse kjo gjë nuk ju pëlqen qafirave. Hua ledhi arsela rasulahu bil huda wa dinil haq, li udhirehu ale dini kullihi, walau kerihel mushrikun. E pasta e jeti tjetër thot, Allahu është ai që e dërgoj pejgamberin e tij me udhëzim dhe fe të vërtet, që të triumfon kjo fe nga mbi të gjitha fet, edhe pse këtë gjë e urejnë i dhujtarët. Kjo është garancë Allahut që Islami ka me mbetë të tokën dhe këto vende, dhe se këtë kjo ofanziv e egër që bëhet ndaj çdo muslimanit, s'ka me pas sukses dhe ka me dështu me lejen dhe ndihmën Allahut në gjelal. Lusim Allahun e madhëshëm të në eshton dinin dhe imanin, në e ditë të dobishme dhe veprat mira, në e për sinceritet në fjarë dhe veprat tona, në ruan vllaznë llukun, në i bashkon në radhët, në bën të guximshëm në thanjet vërtetës, të në bën për atyre besimtarve që i qojnë në vend urnat e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, e pastaj karavani ka me vazhdu ecjen e tij pa marrë parasysh kush le djathtë apo të majtën e tij. Walhamdulillahi rabbil alamin.